Të pamëshirshëm me këdo që shke ligjin dhe luftë të pandërprerë kundër kanabisit për të mbyllur një herë mirë kapakun e këtij fenomeni të shëmtuar. Në takimin me strukturat e policisë si edhe përfaqësuesit e Guardia di Financës, kreu i qeverisë shqiptare tha se zbatimi për pikë të strategjisë anti-kanabis do të rezultojë një histori suksesi në fund të sezonit, duke mos mohuar se ka pasur drejtues policie që kanë bashkëpunuar me kultivuesit. Ajo që ne jemi të vendosur të bëjmë dhe që do ta bëjmë patjetër është që ta fshijmë përfundimisht njollën që i ka mbetur Shqipërisë nga kjo histori kaq shumë vjeçare. Dhe 2017-ën ta bëjmë vitin e vendosjes e vënies kapakut në këtë histori të shumtuar. Në mbështetje të realizimit të kësaj strategjie, Guardia di Financa garantoi bashkëpunimin duke rritur orët, por edhe periudhën e monitorimit nga ajri. Quest'anno le ore di volo sono state incrementate. Këtë vit orët e fluturimit do të jenë kuajse 30% më shumë kundrejt vitit 2016, duke kaluar nga 105 në 129 orë. Deri më sot janë kryer 16 misione fluturimi për 37 orë të lëvizjes ajror. Edhe tani që po flasim, avioni jonë është duke kryer një mision ajror në zonën e Shkodrës. Kreu i policisë së shtetit Haki Çako garantoi se kjo betejë nuk do të kursej askënd pavarësisht pozicionit. Vetëm i të vendosur të ndëshkojmë administrativisht por edhe penalisht këdo që shke ligjin në zbatim të detyrimeve në këtë prioritet, pavarësisht nga statusi ose pozicioni që mbaj. Si pas policisë shqiptare, nga 27 fluturime që Guardia di Financa dhe Policia Shqiptare kanë kryer që nga 15 maj, deri tani janë evidentuar vetëm 7 raste kultivimi me kanabis sativa. Në mars të këti viti, Qeveria Shqiptare prezentoi strategjinë anti-kanabis duke premtuar t'i jap fund këti fenomeni.